Pasi përlau inceneratorin e Tiranës, pasi krijoi bashkë me kolegët drejtor kompaninë 5D për të marrë 100% të çdo fondi, i pangopuri i bashkisë glabëron disa miliona euro të tjera. E bën këtë me platformën mafioze Eko Tirana, një tjetër aferë korruptive për masave gigante. Arkitekti i Eko Tiranës vetëm me naftën kërkon të vjedh 2.4 milion euro, si shtregon dhe dokumenti pasmeje. Eko Tirana është kompania që mbledh plerat dhe si pas bashkisë, makinave të plerave i duen 2.4 milion euro në Tiranë vetëm naftë. Kjo mund të ndodhë vetëm nëse Eko Tirana ka për të mbledhur edhe plerat në Verona. U bëjmë thirje, kolegve të veliajt në SPAK të distancohen nga kolegu i tyre dhe të zbatojnë procedurat ligjore. Veliaj, që nuk nje as një limit në vjedhje, edhe në këtë moment kur është kapur gafil dhe ndodhet para drejtësis, nuk i ndalë grabitjet e ti. Me sa duket ndjehet i sigurt se kolegët nuk do të atrazojnë. Nuk ka koleg që e shpëton atë dhe bandën e ti nga aksioni antivjedhje që ka nisur qytetarët dhe opozita. Ndaj, të martën, ora 11, sërish para bashkis, sërish të bashkuar dhe më të vendosur, për balt të keqes dhe bandave të saj që kanë pushtuar shtëpinë e parë të Tiranës.